As dritas se papar, pra na sofra se pangran, pra na dia se panzan, da corrija de dragosur, trupe espirti sagatosur. Se te pren, se te vran, te escretuon na anemban, na na fundra ne perdunas, anas viosas, anas punas. Po një zë vëngon nga lumi, më buqet, më zjon nga gjumi, se mileti po gatitet, se tirani lebetitet, se pëlcet, kërcet fortuna, fryet vjosa, derdhet buna, skuqet semani dhe trini, dridhet behu dhe zëngjini, se pas vdekjes, nriti jeta dhe kudo që mon trumpeta, ngreuni dhe pjeruni, korini dhe shtypini, katundare puntor, që nga shkodra, që rëvlorë.